Ta bëni një blok e tjera, do më thonë, gjanat duhet të shihen realisht. Dhe duhet ju tregojmë të gjithëve, duhet të bëhemi të sinqert, për momentin. Nuk ka vota as për një qeveri të opozitës dhe as për një qeveri të ish opozitës dhe as për një qeveri të pozitës. Që s'ka vota për një qeveri të ish opozitës, mund të bëhen bashkë. Që zoti Kurti nuk i ka votat, tani më kjo është evidente, sepse po ti 61 vota i do qeveria, po ti kishte 61 vota, deri me tani zonjën Haxhiev do e kishim krye parlamentaret e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Ato e morën vesh që se kam, po nuk i ka, sepse nuk i ka edhe për qeveri. Po tani ta themi të bëhemi të sinqertë, e thash. Duhet shumë sinqerisht të flasim edhe me qytetarët e Republikës së Kosovës, po edhe me njëri tjetrin. Nuk i ka votat as opozita. Pse duhet ne ti mashtrojmë të tjerët që kinse nëse bëjmë përpjekje mund të bëhen votat, kur ne në fakt e dim që nuk i kemi votat? A i keni numëruar sa mund të jenë në opozitë? I kemi numëruar, i kemi numëruar disa herë. Nuk bie 61? I kemi numëruar, do më thonë, nuk janë 61 vota. Sepse këtu dilema është, zonja.